Në botën e Mançit 3. Le të bëhemi gati për një gjumë të rehatshëm. Këtë herë, Mançi ynë vendos të shëtis pyjet e botës dhe të mësoj emrat e tyre dhe vendet ku jetojnë koalat. Në ndritën e butë e të artë të muzgut, ku gjethet e eukaliptit lëkunden butësisht nga fladi, Mançi ynë hap sytë për gjumur. Ai kishte qenë duke fjetur siç bëjnë zakonisht koalat në pemën e tij të preferuar, thellë në pyjet e Queensland, që ndodhet në Australi, i fshehur midis gjetheve blu-jeshile, të cilat i pëlqen aq shumë t'i haj. Por sonte diçka ndihet ndryshe. Hëna është e plot dhe një flad mban aromën e tokave të largëta dhe këngët e pyjeve, që ai nuk i ka parë akoma. Mançi ynë shtriqet ngadalë me putrat e tij me qime të përkulura në lëvore dhe i përshpërit erës. Ku mund të ndodhen kafshë të tjera si unë? Në cilat pyje jetojmë tjetër, specia jonë? Në fakt, mendoj se duhet ta mësoj vetë. Dhe kështu fillon aventura e tretë e Mançit tonë. Me një lamtumir të butë, pemës së tij të eukaliptit, duke i përqafuar ngadalë degët, Mançi zbret ngadalë dhe ecën në maj të gishtave përmes barërave të larta, duke kaluar kangurët e përgjumur dhe duke u ndriçuar nga drita e hënës së plot. Një kukabura, një zog i vjetër i urtë me emrin Wimba, e përshëndeti në buzë të livadit. Do të nisësh një udhëtim tjetër, aventurier i vogël? I qeshi zogu. Mançi pohoi me kokë. Po, dua të shoh të gjitha pyjet ku mund të jetojnë kafshë si unë. Ndoshta edhe të takoj ndonjë kushëri të largët. Atëherë, ndiq yjet, tha Wimba, le të tregojnë ata rrugën. Yjet shkëlqenin sipër në qiell, ndërsa Mançi ynë, koala jonë e vogël, hipte mbi një re që lëvizte, e përqafuar butësisht nga qielli i natës. Ndalesa e parë ishte Victoria, një vend me male të mjeguta dhe pemë të lashta. Atje, ai eksploroi parkun kombëtar Great Otway, ku pemët e larta të frashërit malor përshpërisnin këngë më të vjetra se koha. Mançin e mori uria dhe filloi të përtypte gjethe të buta. Dhe ndërkohë që kërkonte gjethet, takoi një wombat të përgjumur me emrin Tili, e cila kishte shumë qejf të gërmonte tunele dhe të tregonte histori për lumenjt nën toksor. Qëndro pak dhe më dëgjo, tha ajo. Po, i tha koala jon, duke u përkulur pranë strofullës së saj, por më trego shpejt se nuk kam shumë kohë. Dhe
Pas tregimit, koala jonë vazhdoi udhëtimin e saj. Era e tërhoqi përpara drejt uellësit të rjugor, përmes maleve blu, ku ret përqafonin shkëmbinjt dhe luginat këndonin inulla. Në mjekullën e mëngjesit të hershëm, koala jonë takoi një familje avionësh pa motor që fluturonin në heshtje përmes majave të pemëve. Po ti, pse nuk fluturon? E pyeti njëri nga këta avionet e vegjël. Sepse unë ndëroj, tha Mançi, koala jonë, dhe ëndrat e mia më çojnë kudo që unë dua të shkoj. Dhe era vazhdonte ta shtynte Mançin ton mbi det shumë përtej Australisë, në pyjet e errta të gjelbërta të Papua, të Guineas së Re, ku ajri mbante aromë shiu dhe myshku. Këtu, ai takoi një racë kangurësh, të cilët quhen kangurët e pemëve. Ata kërcejnë midis pemëve. Njëri prej tyre me emrin Luma i dhuroi një lule. Mbaje që të më kujtosh, i tha ajo. E më pas, koala jonë u fut nëpër një pyll në Sri Lanka, një pyll i mbushur me thirrjen e ëmbël të zogjve dhe fluturave që kërcenin si nëpër ëndra. Sepse, në fakt, edhe pse nuk ishin, në realitet, Mançi ndjeu një lidhje të çuditshme me këto flutura dhe me këtë pyll, sikur t'i kujtonte dikë të butë si vetja e tij. Ai bëri një sy gjumë në një shtrat të butë me myshk në një pemë fiku, pranë një lorisi, një specie ngjashme me atë, një loris i ngathët, dhe të dy u zëqeshën në gjumë. Por diçka brenda Mançit filloi të ndryshonte, dëshira për të shkuar në shtëpi. Errat e kuptuan dëshirën e tij, yjet u riorganizuan. Era ndryshoi drejtimin dhe shpejt ai fluturoi përsëri në përqiellin e Indonezisë, pastaj nëpër ujërat e buta, përsëri në Australi, përsëri në Queensland, ku pemët e çamçakëzit prisnin dhe nata mbante erë ngushëllimi. Ai e gjeti pemën e tij të eukaliptit pikërisht kur agimi po zbarte. Ai u ngjit ngadalë, duke i përqafuar degët e saj, i përkuli putrat e tij të buta rreth degës së njohur ku flinte dhe lëshoi një pshërëtim lumturi. Ai kishte parë toka të largëta, ai kishte takuar kafshë të sjellshme, të mira e të qeta, por asgjë nuk ndiheja që ngrohtë sa pema e tij, pylli i tij, shtëpia e tij. Pak para se ta merrte gjumi, ai përshpëriti. Ka shumë pyje, ka shumë gjëra të mrekullueshme në botë, por ka vetëm një unë. Dhe ëndrat e mia, ato më çojnë ku të dua unë. Dhe ndërsa rrezet e para të diellit gudulisnin gjethet, koala ynë u zhyt në gjumin më të ëmbël dhe më të butë, me të gjithë botën të mbështjellë në ëndrat e tij.